لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Falënderimi i takon Allahut Xhelleshanuhu. Atë falënderojmë. Prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kurse paqja dhe bekimi i Allahut qof mbi të dërguarin tonë të fundit, vulën e pejgamberve Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte shembull, model, rregullues për umetin ton islam. Vëllezër musliman, inshallah sot do të flasim në lidhje me hadithin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili gjithmonë ka qenë mësues i ynë, dhe na ka mësu me regula, me këshilla, me dispozita, me norma, të cilat kanë qenë gjithmonë dobipruese për ashabët që kanë jetuar, do të thonë, me na për ju, kanë jetuar me pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, këto regula, këto këshilla kanë vlejt edhe për tabiin, e tabi tabiin e kanë vlejt për njerëzit e mençur të dishëm, e deri, do të thotë, gjenerat pas gjenerate kanë vlejt, e deri në gjeneratat tona të sotme. Thotë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam: Ja e juhan nasu, e taimu paamu, wasillu l'arhamu, wasallu wa nasu n'niamu, të dhullu l'gjennete bisselam. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam po i mëson sahabët. Kur kanë ardhur në Medinë, po i mëson ata, edhe po i thot atyre: Ja e juhan nasu, e to imu ta'am. O ju njerëz, o ju popull, o ju ashabe, jep një bukë, jep një ushqim. Atyre të cilët kanë ardhur nga Meka në Medinë, kanë qenë një popull i cili është quajtur Ehlus Sippe. Edhe ata janë përndjek pe kufarve, do thot pe mushrikve, janë përndjek pe në Meke, do thot edhe ata janë vendosur në Medinën, ku ka qenë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe këta do thot janë strehuar në xhaminë e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kan bujt aty, domethënë, kanë bërë xhamin strehimur, kanë bujt aty sepse janë përndjek, janë për zonë pe shtëpive të tyre në Meke, pe mushrikve. Kanë ndodhë që ka posë babën mushrik, do thot djole ka posë babën mushrik. E babë ka posë djole në mushrik. Do më thonë politeist që ka avëru statuja, ka avëru, do më thonë, zota, ka avëru, do thot, gjërat e kota, ka avëru bestytni. Të cilat janë erësirë e truri për njerëzit. Edhe ky populli Ehlus Sippe janë strehuën në xhamin e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, bukdhonja, o vëllezër musliman, ka qenë tek gjeneratat e orta, ka qenë, do të thotë, me të madhe. E të na, ku është kjo? A është tek na bukdhonja? So pe i nesh, do të thotë, tash që po vjen mui Ramazoni, që po afran. So pe i nesh, e kina morë një mik, a një dashamir, mi a qitë një iftar. Fise bilila, për hirë të Allahu. A ti që fa shpërblimi madhë me i dhonë njërit bukë me hangër është. Ja fiton zemrën ati njëri ju. Se ku është bukë dhonja, ko dhe bereqete, vlasni leke, ko bashkim. Pe ulemovet ma heshme, kanë thonë që gjoja e portë cilën e ka posë dhe me thonë bashkimin mes muslimanve ka qenë bukë dhonja. E tash buk dhënë sa kush kanë qenë? Kanë qenë pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pe janë nisim mas pari.
i cili s'ka bo dalim, ju ka dhonë buk, qoftë edhe kojshiu ti që e ka post, ju të kom të reguar një gjumot kalumi, kom të regu që e ka do gjilën e ti përgjysë e ja ka dhonë kojshiut, edhe pse ka qenë kojshiu e hlikitav. Me tregu tolerancë, me tregu se ky islam nuk është i vrasht, por është tolerant. Pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë tolerant, ka qenë i mëshirshëm ndaj krijesave të Allahut, pa marrë parasysh besimin e tyre, apo botëkuptimin e tyre. E sahabet, në këtë kuën që i përmendën pra ky popull e ehlusifëve që kanë qenë, ka qenë një farë e Ubadë ibn Sami. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ku i thot xhami aty, ku i thot ti ki më shku te filoni sonte, ki më hangër buk, ki më kthy, ki më han xhami me bujt, me flen. Xhami pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E ky Ubadë ibn Sami para mendoni vëllezër musliman i ka marr 80 veta. I ka marr konak të shtëpia vet, ju ka dhënë me hangër buk, pe riskit vet, edhe ka thon, hani buk mirë, Allah e shpërblet, edhe janë këthy në gjamit pejgamberit edhe kanë bujt. Pra, 80 vjeta, çdo natë i ka morë, ju ka dhonë me hunger book. E këta sahabe qërë që ka kanë bon? Kë e Butalha ka pos këtë gutë gjumësht e ka pos për thmi natën me morë gjumë i mi ka dhonë tamli. Edhe tash, i vjen musafiri, edhe kë kuqët, që ka mi qitë musafiri, s'ka buk të shpia, si ka qëllu. E ka morë këtë gutën e tamlit, edhe ka thonë këtë gutë tamlë, po ja japë musafiri. Po ja japë këtë gutë tamil musafiri, letë e për musafiri, e fosh një ndjenë, thmin, për përkuni, e mërë gjumë natën, e nesër, dita re, në foka re që i thunë, inshallah risku Allahot, edhe ja bojmë dy qysh. E kë e Butalha nuk ja ka përmen, musafirit, vallaj këtë gutë tamil e kom për thmin, e kom për bebin, se ta një fliqë krejt, ja hupë se vapin. Ja hupë se vapin. Do të thonë nuk e ka përmen. Shini o vlezër musliman që kanë bo pra, që kanë bo sahabet në bas të hadithit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e të imu paan, që ka thonë, ja jo në nesu, e të imu paan, jep një ushqim, jep një buk, bë një buk dhansa. Allah i kape i nesh që, kër ju vjeni musafir të shpia, këshyri në përbirë dherës aty, ka, që nalë të mshilim dherën, të mshilim se, mos në heton që i në shpit. Letë thejë të mrapa, se në ka bo mërzi, po në vjenë shpeshe, në lodhe vëlloj. Mullë me qip qaje, mullë me qip buke, mullë u, 100.000 të lashe me ta. Subhanallah. Po në nuk jina me largu njës, në jina me afru njës. Këta është që do të pasojmë hadithin, është edhe Erham, është Farafisi, akraballaku. Do më thonë me bojt lidhjet furta me Farafisin, mi vizitu. Mi gjallarë, dojt, njëst, e ofërt, dhe më thonë fisit, mi vizitu ata, shpesh, mi po. E jo vesh për di, po për dosi me për shdo loj rosti, evenimentit, dëshëm, mi vizitu ata. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kuj ka thonë, ja, Johannes, u e të imu paem, jep një buk, ka thonë. Se buka, buk dhonja, i bashkan muslimat. Wasilul erham, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wasilul erham, vizitoni farafisin, akraballakun. Qështë ka përna thotë Allahu Azza wa Jalla në një pjesë të jetit kuranur në lidhje me vizitën e akraballaku? Po thotë Allahu Azza wa Jalla, wattakullaha alladhi tasaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaykum raqiba. Dhe kini frikë Allahun që me emrin e ti përbetoheni, ruajeni farafisin, akraballakun, ruajeni. Po na thotë Allahu, ruajeni, ruajeni, mbajni, ruajeni lidhjet farafisnore. Mos bëni zënka me zveti, mos bëni zënka, mos u zini me zveti. Jas po shkoj, ja po shkoj, ja kështu, ja ashtu. Vizitoje miqën tonë, vizitoje vllahën tonë, vizitoje motrën tonë, nonën, babën, prind, vizitoj ata, shpeshtoj vizita, përkujtoja u atyne, përkujtoja atyne Kur'anin, qofse ata Islamin, qofse ata nuk janë Islam. Vizitoj ti që je musliman, vizitoj ata. Wallahi ki bërç për Allahut me vizituar fisin tan, njerëz të tu. Subhanallahu, ka njerëz që vallahi nuk kanë shku
Thotë, s'kom shku të mizën e më që që 8 vjetë, s'full me mizën e vetë. S'full me mizën e vetë 8 vjetë. La ilaha illallah, qka është puna me këtë njëri? Ka, vallaj ka dhe për ty në djemë që kanë dole, ndo dhe për familje, s'full as me nona, as me bo, kjo është edhe me keqë, është në ma tragjike. Para me ndo as me nona në vetë nuk full, subhanallah, ku ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush meriton kur ka ose obje, ku ka thonë, kush meriton më shumë ti për kujdesje, i ka thonë nona jote, nona jote, nona jote, në fund, katërt e nëherë i ka thonë baba jote. E pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, plus një hadith tjetër ka thonë, xheneti është poshtë kombe të nonës. Pse ka thonë poshtë kombe? Në shenjë e për uljes dhe respektit dhe kujdesit që duhet kemë për nonat tona. Kur, o, kusë më në mi do? Wasilul arham, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, vizitoni akraballahu, wasallu wan nasu niyam, wasallu wan nasu niyam, dhe falni namaz, kur t'jep, janë duke gërthar, duke flejt gjumë. Duke flejt gjumë. O sallu, o nasu, një janë, kur t'jep po flejt. Për shemë, këtu në namazin e sahoj, të lamë t'ka ka fillu, shtu e t'pak nume, se përpora as 2 vjetës vishë në gjami, në këtë gjami këtu, personalisht, në që vi e fali namazin në gjami, as 2 vjetës vishë. Po e hamdila ka fillu qëto e pak mëmëj, 5-6 për bom. Ndo është Allah, bom i dhejt, 5-20 për vjetin. Pigami i sëtë Allah në sëllam po thëtë, po sëtë në nësë një jemi. Po thëtë, falë në përgjesë një nduk e flej. Këtu së po thëtë, këtu po drejtuhet automatikisht po thëtë, në pëjdo në forëzët Allah, së përnë Allah. Po ka njësë që kanë pojtë, në file, në qurë në otën kanë pojtë namaz vëlletarë. Po forëzët për lona, ku fitë, sa bojnë për lona, për nashkan sa bojnë, ku përbërën dhe ndilë për lona. Kazo. Kazo, kazo, kazo. O lezër muslimat. A hijet gjenet me kazo? A hijet gjenet me kazo? O loj nuk hijet. Namozi sa bojnë ka vlerë lezër muslimat, si të mos gjami, 27 se vopë, subhanallah. Ti e falë shpi, e merë 20 se vopë. Shpi e merë 20 se vopë. Në gjami 27, probabiliteti do më thonë 27 fesh më shumë. Ha? Po në mësën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e po në mësën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe ashabet, pra, si që e thamë fillim, wa tuimu ta'am, wa silu l'arham, wa sallu wa nasu n'iam, të dhullu l'gjennet e bisselam. Hynin gjennet me selam, për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. E në fond, rezultati shkëllqymë. Në fund, rezultati i shkëllqyëm. Hynin gjenet me selam. Qyre që po thot, Allahu Azogjel, për ata që kanë me hinë gjenet me selam. Qyre që farë, sa bukur pritin, sa mirë pritin ata. Në surën e Zumer, e atyre që ishin të dëvëqëm, ndaj Zotit, cilën e grupët të gjenetit, e kur të arrinë aty, dyrët i qenë të hapura dhe rojet e tyre, u thonë atyre, Selamu alejkum, qofshit të shpëtuar, ishit të pastër, andaj hyni në të, aty jeni për gjithmonë. Selamu alejkum, në gjenet për ju thuet, Selamu alejkum, të dhullu lë gjenet e bisselam, po dhe të pejgamberi sallallahu alejkum. Të dhullu lë gjenet e bisselam. Edhe pejgamberi po thot, prapë një hadith tjetër po thot, jepni selam me zvetin, nëse doni më afro me zveti. Jepi selam, vllajt tonë, dash me pas afri. Selami, paqja, është më mirë se përshëndetja. Përshëndetje. Përshëndetje. Salutin. Ha? Kjo është e dobët. Miskin është, e varfër është kjo përshëndetje. Selamu alejkum, po përshëndetin me lajqe e Allahut, që janë të pagabushme, robë të Allahut që po hitë gjenet, që janë shpetum. E me këtë përshëndetje po na të regon pejgamberi sallallahu alejhi wasallam që kini afri me zveti, jemi Allahut zë musliman, ato që se njeni, sepse kuptimi i fjale selamu alejkum e dini shumë mirë shma kuptimi ka. Selamu alejkum, paqja dhe mshira dhe begatia dhe mirësia dhe rahmeti Allahut që u bivoj njerëzë. E ju e këtheni, alaikum selam, edhe mbi juve, pra të dhullull gjennet e bis selam. Do të hini, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në gjennet,
me selam, me paqë, me dashuri, me mirëkuptim, me mirësjellje, me tolerancë, me rregull, me disiplinë, me norma dhe dispozita të shkëlqyra, të cilat e afrojnë robin, e bëjnë robin të këndellet dhe të kthjellet. Kthjellu, Allah musliman, kthjellu, kthjellu, jep buk për hirtë Allah, se për namësën për nga mirë, sallallahu aleyhi sallam, u atëj mu përën, jep buk, ku i ke dhënë buk dhe që tashtë, cilët musliman i ke dhënë buk? Për janë një si petre vetja, ku i ke dhënë në shqim dhe që tashtë? E ju, ku i ja keni blek, me aqut të shpia dorke, një fukaroje që s'do buk me hangve të shpia? Ku i? O vlezëm, a dini se edhe zekati është tyllë e islamit. Edhe zekati është tyllë e islamit. Ti pa njësa dush, për dush me di që edhe zekati është tyllë e islamit. Nëse len shtyllën e islamit, dije se ki problem. Ki problem. Të madhë bila ta. Sepse dhe ajo është tyllë e islamit. Së ku namazit? Njejt. Njejt. Së namazit është edhe zekati. U prima beti. Edhe pse në regullat për të pasurit, normalisht. Ku shumica për nesër, alhamdulillah, për mena, edhe thash pak më por, vallaj, me na i shiku frigorifera të shpia, plët i kena të mosh, me mish, e me omelsina, e me Coca-Cola, që ka bëjë thonë tyne, e me soka, e me tënat mire të Allah, që na i ka qunë i me të zoti, e vallaj, kur nuk bendojna një herë, me dhonë buk me hongër të kujna. Kur? Të janë një smete vetja. Elhamdulillah, Allah ka qu breqet, rrisk ma, edhe ju, e krejtën a ka qu Allah, bukin e kina, elhamdulillah, vallaj, që e bukaros nësi, unë i kom po, subhanallah, në kontenira të gjytë bukë. Allah në arrujt. Ja smakona mu këtë rëshim, ja mu smakona këtë rëshim, ja mu smakona. O, rabi Allah, ka ti që ti kur se ka të shpia. I kina mësu të mi tonë keq. I kina mësu të mi tonë keq, vallaj, smakona. Pasha Allah, një gjithazi i pjetë, smakona të të mija. Po ty kur se ka as buke, bre, subhanë Allah, 25 cent me bëjnë, nuk e ka buke në të shpije. A do të me pas frikë Allah të nasi musliman maskori? Se ku nuk i kem frikë në Allah të nasi musliman, ku kanë me pas frikë kufor? Mos besimtor. Nasi musliman, Allah kënë amësën, pegamije kënë amësën. Nasi kemë frikë Allah, ku ka nëmpas ata zotën qërë, ata farodhën, ata zotë i shkatruët, së ku i ka shkatruët. Ku ka nëmpas, karuni, ku ka nëmpas frikë dhe Allah? Se asë nuk ka dhonë kur zhjonë rrugë të Allah, ti ka dhonë Allah pasuri, 10 veta depot e ti, i ka nëmonë qicat me qëtë depot e tina. A nuk i tutëm na zotën? A nuk i tutëm na zotën? E vesh bugdhonjes, a du të menu edhe na për davet? Me bo thire në islam, me thire njës në islam, unë e pra dy jom dite i kom shkep që ato një shintetushka, për i risku të men, handla ka doshtë Allah. Pse mos me qit ju, përshamu ashtë fundi ato sa doks, pse mos me qit sa pini duhan, sa herëgjën i shpërdërimet kuta, pse mos me qit me bleni një revist, ose me bleti shka me jaudon njëzve me mësu fje në islam. Pse? A dize Allah unë gjëleshanë u për në mësër në kërën e për thërë, La tektulu enfusekum bi ejdikum. Mësi brisni vetët e juja me vdurët e juja. Shkujte një djetori madhë me dine, edhe për edhe vetën për këta jetë. Ja, nuk edhe vetën për jetën, po edhe vetën një beduin vjen me mjekra këmo dhe e bo me mjekra këtë bluzë. Edhe i thëtë, këti djetorit e thëtë, unë thëtë nuk e di që duhoni për menën dykun, kurant se është indalushëm. Normal, duhoni është pe i harame dhe dvukla, nuk është harame i mamë, krasim me diso harame tjera, po edhe kuj harame është, vëlloj, dhe me pranu. Edhe pse ka shumë për i besimtorve që e pinë, shka me bo? Inshallah, Allah, ja mundësër me lonë. Unë s'po i kritikoj ata, unë s'po du me mu bo kritik për ta pëse se pi vetë. Unë po du thjesht mi u të regu atyne, mundohëni ka pak rallëjeni, e inshallah, dit me lonë kretë. Se jau duhet miren, vallaj jau duhet miren, si me konë, së kur ata që janë prind të mi, dhe më thonë që janë të më shumë, që pinë dohonin, ata janë prind të mi. E, a ose ata shumë të mi që pinë dohonin. Unë për jau duhet miren, shkur që, pa i kancer kam ju bo vallaj, kam jau prish më shni. Ma mi që atë pa qëtë si gore shkën e blene që të në sadot, që të në sadot që atë. E dhe e bojna në kletush, gja qujna dikujna të shpija me mësu me folë në mozin, ose e blena në joshqem, buk me hongë, ja e pëm dikujna, se s'ka buk të shpija, në euro, ja blena, i blena tri buk, në salam, gja qujna të shpija. Vëlloj, ka njerë se s'ka buk me hongë të shpija, pasha Allah. S'ka buk bre me hongë, pasha Allah. Unë e di rosti që ka njerë,
Vallaj, di dhe studenta që s'kanë bukë me ongër, vallaj. Unë e di që kanë një student po më ka zënë, po vjen një thonë musliman 5 vakte dhe kamaz i falke. Dy ditë tha orë, bërtha jenë po ongër, po këta. Tha, s'po kanë mundësi shpia. S'po punojnë kur, vjen, tha, s'po kanë mundësi. Subhanallah, ftyra më ka kuqë, që akon posë për qepi, akon vërë, verë i thash. Verë i thash, tha, o vloha, po jetë kesh vetë. I thash, elhamdullat, këm pagu të gjeltura e poj, elhamdullat, që të 14 vokte dhe teo për pagu në mujë, sa për komëndësi, po hoshimin që të poshqinë, student jem edhe vetë. Subhanallah. Ah, se kem në frikë Allah. Du të posë frikë Allah, Allah, se këtë senë po më prekin shumë. Se s'pe kem në frikë Allah, as për folim në mozin se tuet, as për jopim sa do, as për i tut një zotit. Wallahi, nuk e di që shkina me dalë për Allah. Për janë ispejt e vetje eme, nuk e di, o Allah më shirëna. Se vëlloj vesh më shirë, Allah të kam jetë me në më shirë. Se tjetër sen unë nuk di se qako. E që këj namaz se i bojmë në shtatë, në bojmë më shirë, amet të Allah. Me që kuo u përfundu, e dësë Allah në gjëllëshan në uqët në bëj për atyre që i apin rrugën e ti, së ku kanë dhënë sahabet, si që në kam supi ga me, sa selam, mu ati, mu kaem, dhe jep një bukë, e Allah në mëshirov, e Allah në drejtov, e Allah në uzov, e Allah në begatov në mirësit e ti të shumëta dhe nimetet e ti të shumëta, se me dëvërtit risku dhe të nasjurit që e për rrugë të Allah të azëveqen, vetëm është bitje pasuris tonë, ja Rabbel Alemin, në mëshiro, në këndel, në këthilo, në begato, në mirëso, nuk ka të dhura qitër përveç të je, la ilaha illa antë. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني الله وإياكم من الذكر الحكيم واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم يا من تبعوض جناحها في ظلمة الليل.